asnjë fëmijë pandimuar. Angazhohem se do të hartojmë një program arsimor modern, përmes cilit do të japim mundësinë të rinjve të Shqipërisë që duan një profesion ta marrin atë gjatë periudhës arsimit të tyre. Do të ofrojmë për çdo të ri dhe çdo të rritur shqiptar, deri në moshën 35 vjeç, kurse private pa pagesë të platformës mirënjohur amerikane Education Worldwide për 5 gjuhë tuaja: anglisht, gjermanisht, spanjisht, frëngjisht dhe italisht. Të rinë tanë në shkolla dhe ata në tregun e punës duhet dhe do të jenë gati për investimet e mëdha që do të vinë në Shqipëri me qeverinë e re, do të jenë gati për të mbushur vendet e reja të punës në turizëm, në prodhim, në teknologjinë e informacionit apo në shërbime.